Qeveria në seancën e djeshme miratoi propozim buxhetin për vitin 2017, i cili është zhvillimor me nivel rekord të investimeve kapitale më të larta madje për 20%, në krahasim me këtë vit dhe gjatë ditës së sotme do të parashtroj deri te kuvendi, informon Ministri i Financave Kiril Minoski. Të ardhurat e tërsishme, theksoi ai, planifikohen në nivel prej 187.6 miliard denar, që është për 7.6% më shumë se në krahasim me vitin 2016. Shpenzimet e tërsishme në nivel prej 206.22 miliard denar, ose për 4.5 më shumë në krahasim me këtë vit, ndërsa investimet kapitale do të kenë vlerë rekorde prej 26.95 miliard denar. Deficiti përkatësisht 18.6 miliard denar me vlerë absolute. Buxheti për vitin 2017 është punuar në bazë të projeksionit për rritje të ekonomisë prej 3% vitin e ardhshëm. Konsideroj se ky është projekcion real, sepse në të janë inkorporuar parashikimet për rritje globale vitin e ardhshëm. Efektet e Brexitit, të cilët do të ndikojnë në ngadalësimin e rritjes në vendet e Bashkimit Evropian, si dhe pritjet për gjendjen e vendit, përkatësisht zgjidhjen e krizës politike pas përfundimit të zgjedhjeve parlamentare. Rritja aktivitetit ekonomik do të nxitet nga eksporti, i cili parashikohet të shënojë rritje reale prej 6%. Importi është parashikuar të shënojë rritje prej 4.7%, me çka neto eksporti mund të ketë kontribut të vogël pozitiv ndaj rritjes ekonomike, tha Minoski në konferencën e mbrëmshme për shtyp në qeveri. I pyetur nëse është e domosdoshme mbajtje e buxhetit për vitin 2017, ose megjithatë mund të zgjidhet me financim të përkohshëm ashtu siç kërkon opozita. Për shkak të zgjedhjeve të parakoshme parlamentare në dhjetor, Minoski tha se obligimi i tyre është ta përgatisim propozim buxhetin dhe ta paraqesim deri te kuvendi, ndërsa deputetët do të vendosin nëse do të sillet në afatin e parashikuar deri te shpërbërje e parlamentit ose do të shkojnë në financim të përkohshëm. Financimi i përkohshëm është opsion i cili do të shfrytëzohet në kushte kur nuk është e mundur të paraqitet buxheti. Ekzistojnë aspekte të caktuara negative nga financimi i përkohshëm, para se gjithash në raport të obligimeve të cilët janë marrë ndërkohë, ndërsa nuk janë përfshirë në vitin paraprak për shkak të asaj që në bazë merret harxhimi në kuartalin e parë të vitit paraprak. Ana negative shtesë është pamundësia që të ndërmerren obligime shtesë, tha Minoski. Për borxhin publik tha se pritet deri në fund të vitit të jetë në 50%, duke marrë parasysh faktin që arrim për pagesë linja të caktuara kreditore. Si ministri mbajmë llogari për vlerën e borxhit publik dhe bëjmë projeksione dhe skenare se në cilën mënyrë më së miri ta menaxhojmë, tha Minoski.